Reforma zgjedhore është realisht pikë kyçe në zhvillimin e kohëve të fundit politikës shqiptare për dhe të Shqipërisë. Jemi përpara një stacioni tjetër në raport me antarësimin në Bashkimin Evropian dhe pritet që reforma zgjedhore të përfundohet. Dhe unë shoh që realisht ka vonesë. Është e vonuar, problemet nuk janë të thjeshta, janë çështje. Sepse e shohim shpesh reformën zgjedhore më vete të shkputur, por në fakt nuk është ashtu. Në raport me qëllimin që kemi, dhe kjo është ajo që në fakt duhet t'ju japim dhe përgjigje, cili është qëllimi që kanë drejtuesit e politikës shqiptare, është vërtet vota e lirë dhe e ndershme e shqiptarëve për interesat e tyre, apo është interesat e drejtuesve të politikës shqiptare në betejën e tyre për pushtet. Dhe kjo është një pyetje sa e thjeshtë, por përgjigja është shumë komplekse për ta gjetur dhe për ta thënë. Unë shoh që ka papërgjegjshmëri në mënyrën se si zhvillohet debati në këtë moment, ka mungesë pozicioni për shtetari, ka mungesë në shmërie, pra nuk ka transparencë për publikun, dhe gjitha këto i bënë të vështira përgjigjet. Por ajo që unë dua të theksoj është fakti që reforma nuk qëndron e vetme. Që të bësh reformë zgjedhore nuk është thjesht të ndryshosh dispozitat e kodit elektoral, sepse reforma zgjedhore për shembull nuk qëndron pa reformën drejtësi. Pa pasur një sistem drejtësie të lirë dhe të pavarur dhe funksional, është e kotë që të merresh me të tjerat, sepse tek e fundit garancia e sistemit është qënja dhe funksionimi profesional dhe i pavarur i drejtësisë. Duke qënë se zgjedhjet për shëmbull kanë të bëjnë direkt me liri dhe drejtat themelore të njeriut, garanti i lirive dhe drejtave të njeriut është gjykata kushtetuese. Në momentin që ti s'ke gjykatë kushtetuese, nuk funksionon sistemi. Pra është lidhur me reformën drejtësi, po liria dhe barazia e votës është lidhur me, për mua, dhe me reformën teritoriale. Kemi pasur në Shqipëri një reformë teritoriale që ka deformuar sistemin dhe që duhet rishikuar për t'i dhënë votës pesh të njëjtë në gjithë Shqipërinë dhe qytetarëve pesh të njëjtë në votën e tyre. Po është e lidhur me ligjin për partitë politike. Çfarë do lloj sistemi që të marrim, se më pas lidhet edhe me sistemin sigurisë zgjedhor, por çfarë do lloj sistemi që të bësh në rast se nuk ka parti politike që funksionojnë me rregulla demokratike dhe me mekanizma kontrolli për zbatimin e këtyre rregullave? Sigurisht, nëse nuk bën dot zgjedhje vjerë brenda partisë tonë, pastaj nuk ecën përsëri sistemi. Është e lidhur me sistemin e adresave. Është e lidhur pra me një sër ligjesh të tjera në rast se duam të kemi një reformë zgjedhore të vërtet të plot dhe gjithë përfshirëse. Për në të kundërt pastaj është thjesht manikyr, pedikyr e gjithë kjo histori, po jo, dush dhe depilim vene, po nuk funksionon. Jo, ajo që më bën përshtypje është si e shohun, paktën sigurisht nuk mund të jetë një ndoshta është vështrim subjektiv, por për shkak kur ti i kërkon, thua nuk dua kolegj zgjedhor, po dua që të gjitha temi ankesat apo ankimimet të zgjidhen në gjykatë kushtetuese, spaku për momentin ku ti je sot. Kjo duket deri diku absurde, duket sikur kërkon patjetër diçka e cila nuk mund të realizohet. Pasi ne gjithë e dimë sot, po të kishim gjykatë kushtetuese, gjërat do të kishin qenë shumë më të thjeshta, sepse aty ka shumë padi, nga padia për 30 qershorin deri tek padi të tjera. Domethënë, sot realiteti do ishte shumë ndryshe. Ne e dimë sot sherrri më i madh sot është për gjykatën kushtetuese. Dhe për fat keq është sherr politik, nuk më duket sherr institucional. Prandaj them që reforma zgjedhore nuk qëndron e vetme. Nuk qëndron e vetme në rast se nuk plotësohet e gjithë tabloja. Prandaj them që varet nga qëllimi që kanë drejtuesit e politikës shqiptare. Për mua është e pasinqert që bëjnë sikur qëllimi është për lirinë dhe drejtat e qytetarëve për votën e tyre, në fakt është interes për pushtet që lëviz të gjithë të lojë, sepse po të ishin për të pasur vërtet një sistem, kanë pas kohë sa të duash, dhe me një nga gjërat se kjo ka ndodhur gjithmonë, në çdo vit, për shembull, të tre ne që kemi drejtues zgjedhëse, ndoshta zoti Kume ka qenë pak më përpara, gjithmonë ndryshimet janë bërë në momentin e fundit. Gjithmonë komisionet qendrore të zgjedhjeve kanë qenë në emergjencë.
gjithmonë ndryshimet në momentin e fundit, ndërkohë që gjithmonë ka pas kohë. Kjo që thonë për rekomandimet e SBO-dirit, rekomandimet janë që 2013-ës të fundit. Dhe nuk kanë bërë asgjë, u bën 7 vite që nuk ecën. Po të ishin të interesuar për të ecur, do kishin ecur me kohë në të gjitha. Bilon, të shpresova, të pak në do ishin sinqert kur thoni shok, se u fol gjithmonë që ka një pjesë të parë që po të shikoni prapë jemi në moment fundit. Dhe pastaj flasim për reformimin e thellë sistemit. Po këtu nuk u ra dakord as për rekomandimet, jo. Në fakt në fillim u morë që se ky ishte edhe për duhet kemi një gjë parasysh, kur vjen puna kush ka faj më shumë, t'jeni të bindur që ngacmimi që ata bënin me retorikën e Ramës që gjithmonë është bazuar ke fasada, dhe kjo ishte fasadë. Një pjesë e madhe e rekomandimeve nuk janë realisht reformë. Për shembull, po të futemi ke bërja e administrimit zgjedhor jo politik, kjo është pjesë reforme, sepse është ndryshim i qëndësishëm. Kurse pjesët e tjera, jo koha kur votohet, jo 3 muaj, po 2 muaj, jo në verë, po në pranverë. Këto janë manikyrë. Këto janë manikyra. Jo, dhe nuk ka gjë në thelb, se nuk do të ndryshojë gjë. S'kan gjëra në thelb. Ah, sigurisht, po të futemi ke reforma territoriale, po të futemi ke ligji partive politike, po të futemi ke reforma në drejtësi, po të futemi ke sistemi adresave. Këto po janë me vlerë që ndikojnë, sigurisht dhe ke formatimi KGZ, siç po flitet, se praktikisht KGZ-ja tre funksione kryen. Funksionin e nxjerrjes së akteve normative, pra funksionin e akteve normative me cilat regulon sistemin e zgjedhjeve, funksionin administrativ dhe funksionin apelimit, pra shqyrtimin e ankesave që vinë. Këto tre a i bënde një KQZ, mund t'i bëjnë tre trupat të ndryshme, si që po flitet. Gjë që mund shikohet, mund gjenë balanca, por nuk është një ndryshimi maf. Është teknikalitet më shumë se sa... Pjesë teknike. Pjesë teknike, anë që ose do themi për futjen elektronikës në... Dhe kjo është pjesë revolucionare pastaj, sepse ndikon në shumë halka të procesit. Por që sigurisht do shumë kujdes, sepse gjithmonë nga gjithë teknikët, gjithë profesionistët e administrimit zgjedhor, është thënë që teknologjia, se ne e dum që të shtojmë besimin, teknologjia nuk krijon besim, teknologjia kërkon besim. Pra ti duhet ta besosh teknologjin në mënyrë që ta zbatosh. Mirë, po pastaj ajo sigurisht që duhet të ketë variant A dhe B me vete, sepse kanë rezervë, pa një gjenerator, pa ikin dritën e gjeneratorit. Përveç të tjerave do të kalosh dhe në procesin manual siç e ke bërë gjithmonë. Domethënë gjithmonë do rezerva në mënyrë që sepse zgjedhjet janë një ditë e vetme, nuk pranon gabime, domethënë duhen bërë pa diskutim dhe duhet të ketë gjithmonë variante rezervë. Por unë besoj që gjua gjendet, sepse teknologjia është zhvilluar shumë, bota ka eksperienca të tilla. Ne kemi nga 2009 që ne e përdorim teknologjinë praktikisht. Po, sigurisht. Sistemin e... Okej, po të pranë korale, kemi parë ato fletët që hapen, që numrohen, në transparente. Okej, fut në 2009 për të parë sistemi kamerë në vëndet e numrimit, por okej, teknologjia është shumë e avancuar, ne të gjithë kemi pasur mundësin të shikojmë se si bëhet votimi apo numrimi elektronik në gjithë botën, ka vënde që e bëjnë, është shumë e avancuar, mundësit janë. Unë këmgull dhe njerë të këthejmë, sepse gjithmonë kur meremi me rekomandimet e SBO-dirit, harojmë njëshin. Edhe njëshi ka qenë historikisht gjithmonë në gjitha zgjedhjet. Mungesa e vullnetit politik. Fjali që i ka shoqëruar raportet në tre i kemi lexuar me vite me rallë dhe i kemi parë të katërt në fakt, dhe tjerë si neve, njëshi është mungesa e vullnetit politik. Pse ka mungesë të vullnetit politik? Se s'ka burra shteti. Nuk ka interes të qytetarëve dhe shqiptarëve që tjeti pari, është lojë politike që është zhvilluar me vitet tëra. Duke mos pasur rëndësit që e that juve, por që përgjësia kryesore në çdo moment gjithmonë i takon atij që është në pushtet. Kume, ju jeni nga të paktët që paraqitet, si shoqëri civile, paraqitet edhe projekt konkret apo jo? Ja dorëzuat, mos gabojnë shtator vjet
për herë të parë javut në tryez, partive politike, ndërkombëtarëve etj. Kishit menduar që do vinte puna sërish këtu? Jo, bashkë kemi qenë në Bitek, në këtë studio e kemi qenë për herë të parë. Ne kemi së bashku këtu e kemi trajtuar dhe në fakt është ishte një përpjekje. Natyrisht e pashtëruar si e tillë, po kjo nuk do të thotë që nuk do t'i rikthehemi dhe do t'i qëndrojmë në mënyrë të vazhdueshme, sepse ja dhe sot gjejmë një argument të së bashku që vërtet ashtu duhet punuar. Çfarë tha Risani?